I nderuar Niko na ka ikur. E nderuar zonja zëvendëskryetare e Kuvendit, të nderuar kolegë të mi të mazhorancës, se opozita e bastisi edhe kësaj here. Shiko, e di ku është muhabeti. Neve qeshim me gafat, me këto që bën kjo çupa. Zegjineja. Ne qeshim me këto, po ju qeshni, leku e futet xhepi. Ti rri, ti e unë rri e komentojmë këtë, e qeshim me bolli kësaj. Ajo me qeshjet tona, leku te cica këtu, trek, rriti të shit. Rrogu me fukarallekun ti, se e ka vënë terezi. Apo e kam gabim? Ku është leku? Jo, po them që neve merremi me Zegjinen atje me gafet e saja, ajo fut lekun te cica. Ne të ndeshemi me fukarallikun. Më vazhdo ti ze një gjë, Zegjine, si e ka, Zegjine, vazhdo ti zemra. Jepi. S'ke faj ti? 6.000, 700.000, 6.000. Lere tash se sa marr do të vesh, është 300.000, 700.000. Mirë, dhe mirë. Vazhdo me se ne që vazhdo, vazhdo me motra, vazhdo se je kontra qamet.